Një nga arsyet kryesore pse programi quhet jashtë loje është sepse qëllimi kryesor është të njohim anën tjetër të personave të ftuar, të njohim jetën e tyre familjare, përditshmërinë, jetën bashkëshortore, lidhjen që kanë me fëmijët apo ndoshta edhe me aktualitetin e tyre. Ndaj zgjodhëm që në këtë puntat të parë të programit jashtë loje ta nisnim me presidentin Gazmend Demi, presidenti i klubit të Partizanit, i cili asnjëherë në jetën e tij nuk ka folur për këto detaje të jetës. Ndaj me makinën e automita dhe sigurisht me shokun ton Pini nga Centri 21, do të shkojmë të marrim zotin Gazdemi në zyrën e tij. Si jeni? Si kalo? Mirë? Mirë. President, faleminderit që jemi ne. Edhe unë falenderoj, si Dorela. Pyetja e parë kur futet në makinë dikush, e keni kaluar ju Covidin apo jo? Unë asë kam kaluar, asë kaloj. Kam dhënë prova. Je i kujdesshëm? Jo, s'është puni i kujdesshëm, nuk më zeka Covidin, më duket. Nuk të do Covidin. Inshallah. Kam histori me Covidin. Po, që është? Me 4-5 vjetë, arë makinë si me ty, në gjithë njonin, gjithë tjetëri, boj. A i me Covid, nësë mund pa Covid. Nuk e... Me blendi klasin funfare, 5 orë bashkë. A i me Covid, nësë mund pa Covid. Do me thënë, Covidin nuk ju kapë? Covidin mua. Të nisëm i të qetë për... Edhe mua njësëm si ju, kështu që... Sagapo. Pse ju pëlqen kjo këngë? Histori e bukur. Kur e kam një farë dhe ka qenë me kaqurela. Po? Edhe e vogël. Si pici buke. Atë e kohë përsa e filloj e përkija shumë. Si bebi u po martë. Edhe ishte kohë e dashnisë. Sa i qenë mjafë. Pra nda ju pëlqen kjo këngë. Po fëmirja ju e si ka qenë? Ka qenë martën, unë kam diferencë moshë edhe... Më duke si i pëtsuruk e vogël. Po, fëmirin tuaj, kur keni qënë ju i vogël në moshë, si ka qënë? Ka qënë shumë e mirë. Babane kam pas një burë që shumë i aftë për atë kohë. Ka punu doktor veteriner. Ana ekonomike në ka rritur shumë mirë. Ajo kohë ka qënë e vështirë, faktikisht. Ne jemi liqik familje me cekë në qënë për ato vite, po kemi kalu qëtë mirë. Baba i burë i shkatën. Po me motrën, a keni marrëdhënie të ngushtë dhe sot? Me motrën e kam shumë të ngushtë. Ja, a keni qenë një vëlla fanatik, apo jo i keni lënë? Ti jemi korekt, si ato vite. Keni qenë pak. Do shtetë që të jemë fanatik i qikë. Ose si thonë me zakonet e vjetër, pavarësisht. Duke pasur tre goca, kam fillu dhe unë të bëhem pak liberal. Po gjithmonë me nga i qikë dhimja, po them që kam ndryshuar. Cila është këshilla që ndoshta kujtoni që ja u kam dhënë prindrit në periudhën kur keni qenë shumë i ri në mosh? Një këshillë që ndoshta nuk e harroni. Një këshillë që nona ime e ka pasur gjithmonë, sepse ka qenë e djegur, thoshte, "Amon, vetëm me politikë mos u bë." Po çat dush. Themi që na kanë edukuar mirë, kemi kaluar mirë. Do të të pëlqente të bësh politikan në fakt? Absolutisht, absolutisht. Ju keni shumë miq politikan, prandaj them. Kam shumë miq, kam pasur edhe propozime për të futur politikë, por nuk e pranoj sepse jam i tip. Mendoj unë që shkoj shumë mbas të drejtës. Edhe ndoshta edhe me një çik ego të smur ke kjo punë. Politikanët i drejlin mua betët, unë s'mund të apoj të karakteri. Qëfar profesioni keni pa, kur ishit fëmi flas, keni pasur dëshirë të ndishnit? Që t'jem korekt, unë që në rinin time, sa kam dalë jetë, mi fjerë sa kam fillu shkollën, tipin e furnitorit në gjuhën e vrakës shqiptare, e kam pasur edhe në ndërmarje ku kam punuar. Trektin. Kam historira, për shumë, kur ka qenë koha e cigare. Pa? Unë isha i vogël, 18-19 vjeç. Gjeja cigare me 30 lek, ishin që nga 35 lek. Fitoja 5 lek, ishin. Por, trekti jam ka përqymë. Për qëfar përfunduat studimet? Ekonomi, financë. Që do të thot nga ekonomia, kuptoni shumë. Mendoj që kuptoj, sepse nuk është shkolla që i kuptoj, gjitha mua mi ka dhenë rruga t'i kuptoj, ose rruga në kuptimin e mirë t'fjallet. Nuk e di si si më shqipshin, si ka mundësike me shkollë dërë në 37, më bëndë drejtori e shëpjëmi qeveritarit.
e kur shifshi diplomën, ca nuk e besojshin. Kur qishte dhe diplome e kohës komunizmit, ja të ishte... Po në fakt më përpara, president, kur keni qënë më i vogël, jo në kohën e universitetit, si kishit marrëdhënjet me shkollën? A ishet ju një nxënës që i linte orët e mësimit? Marrëdhënje me shkollën, në përgjithësi, kam qenë djali i mirë, kam një histori me i zyrë shikuhu dhe djali vetë punon sot, ke neve të tona qaro, profesor qajon e matematikës, unë kam qenë i mirë matematikë. Edhe si ishte moshë atërë, filloni mi këshim pa libra shkolle, e mba i fletorin që e papa im vinte rallë ta kime prindë, i thotë i ure ma shkatëroj klasën si... Zonja Dodona, i tha kështu? Zonja Dodona, kjo tha, vjen qohet mësime, kalon, kolla e dhe për i kam sot e tjere dhe ta dhe janë gjerë. Kam qenë zënë si mirë, nuk punoja shumë, për këtë teta gjithmonë kam qenë... Mesatar. Mesatar. Për ato vide mbi mesatarë, se teta, teta gjërësisht, dhe notat mirë, në shkollën e mesme. Po, marrëdhënia pastaj, momenti kur u njohët me Martën, për para diku tek 20 vite? 20 vite. Çfarë të pëlqeu më shumë fizikisht tek Marta? Që t'jem korekt, momentin e parë, si qdo mashku i pëlqeu pamja. Ka qenë një rasi, këta vinin, unë punoja në Saranda, këta kishin arë me familje dhe i prunari u t'jem, dhe amë, nëse kisha sërë në hotelin. Kur qëllojmë dhoma të afrë, pasëm i njofi atje për shëndet tje thjesht i grijet. Kur e shofi dit ke juna, aty ndjeva i emocion. Të kujtua që e kisha parë? Bravo. A shu një zirazil, po t'ja them njeri ju, nuk do t'a besoj, po t'ju do t'a them. O është femra që m'ka kriju shumë emocion që në momentin e parë. Pasëta ju njofu. Me problematikat e vete, i thosha i këtu i shpise, o si thoshte, baba i vetit i të shumë i shqetsuar, shkon kur merë veshë e mërë tjema, i thot, ora, i është këshu, është ashu. Me që kishte dëgjuar? Me që kishte dëgjuar. A ishte bikin kushtjarë për të ferit. Pa? Kur dhe unë kisha një njofje me arbëri dhe kishte shumë respekt për mu. Kur vite në Shqipëri të akoshme dhe i shkon arbëri, shumë i shqetsuar si prindi. E thot, a e përre, jo e o thot të du në shpi. I dhe për tjenë tjerë një whisky, dhe dore li e whisky, që dha punë. E thot, këshu këshu, thot, Marta, një... është një orme. Një rezikshëm në shpi. E këshu, a shu, edhe i thot, emrin tim, Gazmendemi. O i thot, miftanoj ka Gazmendemi, ka Gazdemi e një ufinë atë. Po qak e, po i thak shu, si qeshën, si mos qeshën, rrinë qeshën, ti ke tre goca, unë kam i goca, unë po të kisha dy goca, dhe kisha në derë, të epja, gati, dhe që atërë pësaj, unë misuam. A janë ata ndjekës partizanit? Shumë ndjekës, vjerë imë, është tifozit që mandur partizanit, parë që i sorë 70 vjetë që a i vjenë, në qdo në deshe e kënë tiranë, pje borë, pje shi, pire se shë nga këta tifozat të patusë. Po Marta vetë është tifozat? Marta është shumë tifoze dhe ka një të keqe të modhe, sepse shumë emocionale. Po ta shofë është një që në Martën, Martës durët të tjërësi si një bëhen qullë, o po po, o filloj, o mbaroj, bines. Mu si me thonë, kur shofë me Martën në që, edhe mund fut nga e natë, parë që se unë jam tipi qëtë, nuk e shpre. President, po vajzat, qëfar marrë dhe një keme to? Dea, Anda dhe Perla. Dea është vajza e madhe. Si ishte momenti kur Marta ju tregoi se ishte shtatzan me Dea? Vajzën e parë. S'ma tregoi se Dea unë ishte shtatzan se... Edhe Marta kur jemi Marta ka gjenë gjash mu shtatzan. U bë sebeb për Saranda i vun Dea më për tresha e putridin. Doli Anda pas një viti e gjysëm. Si t'ja vejmë, si t'ja bëjmë Saranda, Saranda e bëm Anda. Kurse gocës vogër, perdes ja vun t'y motrat. Me ty jam parti. President, merrni pastaj vendimin që të merrni edhe një klub futbolli. Klub futbolli pas Rahmet Kadarsmari tani ish. Se është bërë një tjerë tani, a jetë të shuron të Partizanit, sepse La Praxa ka qenë tifoz i Partizanit. Merrni një moment mua, duke ditë që unë kisha një llogari me Perin, thash, po e morë ti, s'ka problem kur dush. Subën nuk u puqen bashkë me Perin, pastaj Jona ka qenë rastishme. Miku im Luli kishte dhe i ca llogari, ama ta morim e morim, si u morë ngeca dhe unë atje,
Pastaj Luri pati ca probleme, ma lëqoj mua gjithën, e këshu ka qenë thjesht një rasti, nuk kam pas në jermen që të futem ke sportet, se unë nësë jam në i tip që të futem. Tarë televizore, vizionë. Po më tregonit pak më te për vajzat, ato e kanë qejf futbolin? Vajza e madhe është, më pak e ka qejf. Dea? Dea. E dyta dhe e treta e kanë më qejf, i se dhe e dyta në një që përsi Dea dhe ajo rralbje. Ashtë rritur? Stadion, po. Edhe nga që studioj një ashtë, ndoshta dhe kjo i ka penguar. Tani kemi tifozë besnike, kemi perën që vjen me mua edhe mama mama gjithmonë në stadion. Edhe kurse është ajo, ma vjen me mua. Ajo e ka me shumë pasion. A e kupton Perla futbolin? E kupton Perla dhe luan futbol mirë. Luan futbol? O, në shkollë ka qenë nga Korçënuse dhe shkollës. Cili është futbolisti preferuar i Perlës dhe Partizani? Perla i ka me javë. Këtë javë në funit ka Qinarin, do përgjusën e Qinaris. Nga që shënoj në derbi me sigurit. Për Tiranën si qytet, qëfar me ndoni? Është vëndi dur për tjetuar? Në kone demokracinë sa kishte filluar, e kam kuptu se qdo të thot tjetosh në Tiranë, edhe i kam thërë përbajtim që s'to kesh asjerë problem, vetëm që u tregove inteligent që nësodhe Tiranë. Tirana është Shqipëria për mua, është një nga vjenet që une dashuroj, është i qyteti bukur, dashirë zmaluar shumë. Tiranë si të vetë janë, se dhe unë quen si parësis me urkin qame, linde rritu në Tiranë, baba im ka arë 125 në Tiranë, ka arë 12 vjetë, 13 vjetë nga qamria. Njerës shumë të mirë, të dashur. Qëfar karakteristike të pëlqen më shumë të Tiranësit? Tiranësit pëlqen sepse janë njerës thjeshtë, pa mundje masira, njerës qibarë. Çfarë bëjnë, ta bëjnë me dashuri. Ky është opinionim, se unë edhe jam rritur në një lagje Tiranës, si pazar trisi, më thonë. Për tifozët e Tiranës, çfarë mendimi keni? Edhe unë quhem Çun Tirana, kuptimin e mirë të fjalës. Edhe miqësitë mia janë shumë të hershme me Tiranën. Kjo puna tifozikut është momentale, pastaj se sërse edhe ata kur shajnë, është ai momenti acarimi në ndeshje. Po tifozërit janë tifozëri. Nuk mund të thosh për tifozërinë asnjëherë fjalë negative, të kujt do skuadrën tjetër. Tifozëria është tifozëri, bën tifozik për skuadrën e zemrës, edhe kur e thon në një fjalë. Nuk është. Po për Vllaznin aktualisht, meqense janë në vendin e parë, çfarë mendimi keni? Unë kam për Vllaznin një respekt veçan, edhe mbohet shumë qefi që djepi, një nga djepet e futbollit shqiptar, niveleve të larta, këtë vit është me këtë ecuri shumë të mirë. Sepse nga Vllaznia, ne sot kemi në Partizan 2-3 lojtarë nga Vllaznia, edhe janë lojtarë të formacionit. Vllaznia është një skuadrë e madhe, më bëhet qefi që të heci për para, siç po ecën deri tani. Pavarësisht se fillim të u Partizanin. Po këngë Tiranë sa dëgjoni? Shumë dëgjoj. Sa shpas, edhe unë quhem gjysë Tiranë si më lerë. Nuk ta vura pa qëllim të këngën, në? Arxhoj e parën. Qa marrëdhënie keni ju me parën, Arxhoni? Me parën e kom marrëdhënie në qikë shkegje, që nuk shof mbrapa. Qarë kam para, ju gjojë gjitha. Ta shi jam po babë kodës, kemi fillu me nojnë me qikë. Nuk jam në një lekist, në kuptimin e mirë fjarës, me shukyrë Zotit nga në hetë spunët e mija, edhe i kam mëllë problemet e mija, halet e mija, edhe për familjen. Por nuk jam në një njëri meskin mas legu. A përpiqeni që vajzave tuaja, si ju edhe Marta, të mësoni që duhet jenë kursimtare, nuk duhet të keqë përdorojnë legu? Mendoj që Marta ka pasi shëmbull shumë të mirë për këtë punë, por dhe ato një gjojnë, ta shi janë rritur. Pa. Edhe ti së mund të ambesosh, për dhej pra 5-6 vjetër, Marta gocët e gazdje e vitëri me Zara. Tani tu rritë shofi shokë shokin, ndoshta ishtë menzimët ma dhe bëjnë, po janë me këmë në tokë. Për kushtet që kanë, janë me këmë tokë, nuk janë mundje më dhaja. Janë gocët sjeshme, dhe kjo falë Martës kryesore, e kuptoj edhe unë kam pas roli ti, po Marta është marrë me shumë për tjeni si gjithë. Do të thotë që Marta është ajo që shkonë në mbledhjet me prinder? Marta shkonë, vetëm Marta. Mbledhje me prindër, unë s'kam qenë në mbledhje me prindër. Çfarë marrëdhënie keni me makinën? A jeni person i fiksuar pas makinave të bukura dhe të shpejta? Jeta ime, në këto 30 vjet demokraci, mund të them që 30% e kohës ka qenë makinë.
se unë edhe në avion e më radhë hypi, vetëm kur iki në Brazi, Amerikë. Makinti si dorela kam diçka të veçantë, pak veta e din. Bizneset, idet e bizneseve më të mëdhaja dhe të sukseshme të jetës time, kanë qenë duke udhëtu vetëm në makinë. Ke kjo pjesa e luksit makinës, të jem korekt, mbaj gjithmonë makinat mira, se nga që udhëtoj jashtë, po s'jam në i manjaku i... Kuptoj. Tjetë makina, pa tjetër, foriseri, ambit tjera, di makina. Ju përqen të angisni vetë, apo t'jeni pasajer? Shumicën e kohës, unë nga svetë, ose e kam garë gjithmonë vetë, në Tiranë e komi qikë bezdi, nuk e nga svare vetë. Të bezdis trafiku? Më bezdis trafiku, kur dal jashtë, gjithmonë në lëvizme në një nga pjesar të familjes, një për të mi më tri, se mua, që e bëjmë pjesë unë, adhe ta, se unë kur hypin makinë, kam bela, po kur arrim destinacion. Asë me nërë për t'ikë në tualet, nuk e lejë. Nuk në lënë. Ja. Jam problem, por jam unë shofer. Po, muzikë dëgjoni gjatë periudhës që jeni në makinë? Gjithkohë dëgjoj muzikë. Çfarë rrymë muzike ju pëlqen më shumë? Muzika shqiptare i kam më qejf, që të jem korrekt. Pastaj nga Marta kena... Ka fillu dhe këto turqë që të pëlqen, një qik muzikë serbe, greke. Ajo e dëgjon muzikën turke? Ajo, po hypen makinë me Markën. E po s'ke qef turket, më mirë s'pit nga makina, tak telefonin, vetëm turket nga që. A flisni shpesh në telefon gjatë një dite normale me Martën? Në përgjithësi komunikojmë, dy herë, tre herë, i herë, ku jetisi, nga që unë edhe në herë vënojmë tak me punë të ndryshme. Komunikojmë dy tre herë në ditë pa tjetër. Ju jeni person që preferoni më shumë të flisni në telefon apo të shkrueni në WhatsApp? E kam bezdia të shkrujtme. Jam i të drunë shkuj në erë, po më përgjithsi i marë telefon, dhe ata që më shkuj në marë telefon. Ne paralizëm në fakt intervistën në këtë makinë që në është dhënë sigurisht nga Automita në Kosovë, dhe pikërisht për të folur pak për Kosovën, do e të ndalesha me ju, a e vizitoni shpesh? Po, une përveç se e vizitoj, jam dhe investitor në Kosovë. Kam dëpruar një mësonë të mirë atje, bashkë me disa partnerët mirë të Kosovës. Përveç misive që kam atje, i ke vizitoj edhe për efekt bizneseve që kam. Përveç makinës nga Automita, jemi dhe me një mikun tonë këtu, që quhet Pini, dhe është nga Centri 21. Në fakt, Centri 21 i ka akomoduar një pjesë të mirë të futbolistëve të Partizanit në përshtëpia, si Stenjo Junior, apo dhe Ferran Hasani, që është prurë e fundit juaj. Apo, në fakt? Po? Këta janë fundur, sepse një nipim në këta që të thashë unë besuar, i ka miqë, shokë, edhe kemi fillu të aktivizojmë për shumë gjona, edhe për akumatime gjona, edhe është djali mirë. Shtu që e kemi mirë me centrin. Po, e kemi mirë. Mire të të gjithem që të të ashtoj në... Në fakt, Pini ka dhe një pyetje që e dërgojnë ata nga centri dhe e kanë me rak. Kur është gjoba e fundit që mund të ketë marrë gazdemi në makinë? Valaj, s'majmen kur ka marrë gjobë, se nga që makinën në Tiranë nga si shoferat, dhe them që dhe ata janë të rregullt, s'kam një gjuhë, vetëm po e paguajnë nga xhepi. Po polici ju ndalon ndonjëherë në Tiranë? Ose në përrethe në Shqipëri, ndodh ndonjëherë që polici ndalon nga zmendemi? Qëllon, ndalon. Por në një qikë shpejtësia, ka kontrol normal, sjellje korrekte janë policia. President, të pyes për një çështje që është folur shumë për Partizanin, këtu futemi brenda në skuadrën tuaj, pas largimit të trajnerit Skënder Gega, u hodhën shumë hipoteza të mënyrës se si ishte larguar, e kishte çkarkuar ju, apo ishte trajneri që kërkoi largimin, e vërteta si qëndron? Më thot Olci, që Skënderi do t'i ka i problem familjar. E do t'takoj. Ishte mjes ora 10-11, kishim pike ujësi kafe. Titulli ishte fituar? Titulli ishte fituar. Unë jo pa qëllim, ja që Skënderi në bas ditë takimi. Vjen Skënderi, sepse Skënderi kam vënë 100% unë trajner. Vjen Skënderi urim edhe më thot, president, kam i problem. Ku më thot problemin? I thëmë Skënderi, këtu s'kemi që diskutojme. S'kam që të themë. Kishte një problem familjar? Problem familjar, ku në bas të kohë është problemi ju zhjithë shëkyrë zotit, zotit e një mojë se ishte i problem shëndetësor. Kjo është historia e vërtet. Skënderi se ka heqë asë një njeri, ka qenë trajneri vendosur nga mua dhe to që thonë palavra rrugës, vetëm një çmendur më ndodhi që trajneri kampion të heqi në ato momente. Kështu që absolutisht ka qenë një problem që ati mbas të kohë ju zgjidh, që a i dha dorëheqjen. Nuk mund të vazhdoj dot më. Okej, ka qenë historia.
Cili është trajneri që keni pasur më shumë miqësi dhe më afër nga periudha kur keni drejtuar Partizanin? Në kohën që unë kam drejtuar Partizanin, të jem korrekt me Sul Starovën, se edhe mik përpara, edhe kam pas gjithmonë afër vetes, ndaqë kur ishte trajner, ndaqë kur ishte këshilltar, ndaqë kur ishte drejtor, ka qenë Sula. Me atë kam pas marrëdhëniet më shumë, si në vite, shumicë vite. Pastaj marrëdhëniet më të afërta që i kam në këtë kohën e fundit kam me mikun tim Olcin, se u bëdhe Olci afër 3 vjet që është drejtuesi i Partizanit. Me Olcin i kam më shumë, shpresoj që t'i kem edhe, unë nuk të ryjë shumë këtë rajet. Me Skënder Dedër më gjegëm për shemur, gjatë gjithë e kur dorim kampion, me im taku 3 herë kemi folim në sportin gjithë. Nuk i ndërynë i trajnerit. Jo. Do me thënë, nes do kemi asë njërë një trajner që dali dhe të thotë që gazdemi më bërë informacionin. Shif, mendoj që asë jërës do këtë, për këte punë. Që mund dali të thotë më hoqi me pa drejt, ndo është ta mund dodi. Por që unë të ndërynë për formacione, a për gjona, e dinë edhe miqtë mi, unë nuk ndërynë, unë jam i person që mjef gjithë Shqipëria dhe i kam prerë atë muhabet. Që këtë sporti unë nuk futem sepse s'du të bëjnë qafë fëmijës si tjetëri për fëmijën e jemi kutim. Dhe nuk është turp që të ndërysh. Kjo tipim, si në biznes e tjera. Unë jale i miku dhe vazhdo në miku, kur bëjmë bledhje në bordit, jone. Kjo është tip, jo vetëm ke futboli. Që që dhe atyre, unë japë drejtë të ndërymë, të ke fujzorë, qaku i familjës tjera. Edhe kanë vite e eksperiencë, jam bërë dhe president e futbolit, të që qatë thush, Safeti, smerë veç ka futboli, u bona unë 7 vjetë dhe kam fillu marë veç ka futboli, Safeti ka 10 vjetë. Miku i Mona Sani, ka 17 vjetë, a i merë veç afer sa i trajnerë. Cili është presidenti që keni më shumë mikë? Në përgjithësi jam miqësor me të gjithë, me Monin kemi miqësi më të vjetër, si me thonë, edhe pa qënë dhe i me futbolin. Presidenti më është vendosur tani në seancën stërvitore të Partizanit, por në fakt nuk jemi në kompleksin tuaj. Kur do e ketë Partizani shtëpinë vet? Kjo është pika ime e dobët, se kam premtuar edhe. Unë jam nga ta bura që e mbaj fjallën, por jo për defektet mija. Akoma, si jemi gati, kam baru komplet stadiume, për disa probleme teknike. Shpresoj që mos gënjej më, që besoj këtë sezon minimumi tjetër që vjetë fillojnë, po shpresoj që të fillojnë servitja para. Kemi një aty probleme teknike, me problem administrativ më shumë, që shpresoj të zgjidhe. Çfarë ndodhë në momentin që ju merrni një trajner si Ilir Daja? Sa e ndryshoi Ilir Daja Partizanin në kaq pak muaj? Ilir Daja nuk ka nevojë të flasim për Ilir Daja, është një personalitet i futbollit shqiptar. Kemi bërë një projekt afatgjatë, jo një projekt e skalojmë radhën. Ilir Daja sot po i bëj dhe prezantimin para 10 ditëve, është bërë dhe drejtori sportiv i Partizanit. Do me thonë në këtë fjallën ndërkombëtare, tim menaxher, ai shumë është besimi tek neve, por gjithashtu dhe Anasjata Zaja ka marrë me shumë seriozitet dhe menoj që do jemi afatgjatë, ndoshta të dy do të arrim pension ke Partizani. President ka disa persona dhe disa emra njerëzish të cilët kanë një lidhje direkte me ju apo dhe me Partizanin. Unë do t'ju thoja emrat me radhë dhe ju ndoshta mund të më jepni nga një koment për secilin prej tyre. Nëse ju përmend për shembull trajnerin aktual Ilir Daja. Me trajnerin aktual Ilir Daja, siç e thash në fillim, kemi do ecim qartë bashkë. Kjo është e pa diskutueshme. Drejtori i skuadrës Olci Rama. Drejtori është një djalë gentleman, një djalë i përkushtuar, e kam mik të mirë. Dhe e kam përveç mik një nga njerëzit që më ndihmon më shumë ke Partizani. Erjon Braçe. Është një miku mirë, tifoz i Partizanit. Unë ka shumë vite që njihem. Kur unë mora Partizanin edhe jemi lidhur më shumë, ai është një tifoz nga ata tifozat që e ndjek Partizanin në çdo sekond, jo se e ndjek nga mua, është tifoz që fëmi me Partizanin, është një djalë fisnik, i burë fisnik, i politikan i mirë. Marta Demi. Marta është ngruaja ime, një bashkëpunëtore shumë e mirë në problematikat e mia, se nuk do të thotë bashkëpunëtor vetëm kur punon bashkë, po është një grua që
më kanë ndjekur gjithmonë nga mbrapa, edhe kur unë bëj ndoshta si çdo grua, shpenzimet e mëdha nuk i pëlqej. Ajo asnjëherë sot jo. Nderimin e Xhipi. Nderimin e Xhipi, lojtar shumë i mirë joni. E kujtoj me nostalgji dhe me respekt kohën kur ai lujti ke Partizani, një djalë shumë i mirë. E kam dhe nga zona e gruas, e respektoj prap dy. Safet Gjici. Safet Gjici, një personazh shumë simpatik. Kam një lidhje miqësore me Safetin. Është një njeri që ka 10 vjet që investon për sportin dhe unë e di se çdo thot një njeri si Safeti të investosh ai shumë dhe është vështirësi shumë e madhe. E bravo i qoftë që për atë zonë atje veri lindore, si që Kuksi ka dhe një emër shumë të madhë, si në kampionatin shqiptar, edhe në Evropë. Mentor Mazrekaj. Mentor Mazrekaj, thonë që ka qenë djalë i përkëdhe e lurimi, i futbolist shumë edhe ju busqeshët kërë në thashe emën e ti. Thonë, ka qenë i përkëdhe e lurëthonimi, edhe busqeshët se e kujtoj me nostalgji, do ishte pjesë e Partizanit, fati jo një keqë që u dënua. Sepse mesazhet e parë kur do të të rifillonte prap sportin, më ka bërë mua. Dhe më vjen shumë keq në ndodhja e fatkeqësisë dhe ja, siç e shohim sot me Mentor Mazreka, mund të them është nga lojtarët më të mirë të kampionatit. Refik Alili. Edhe ai, i burri mirë, burri i ndershëm, që ka gjithë ato vite që investon. Armand Duka. Me Armandon kemi pasur ato hopet tona, pozitive se negative, së mund të them. Kemi një marrëdhënie korrekte me njëri tjetrin, edhe ai është mundu të bëj më të mirë ndoshta ke futbolli, se cili si mas i deve të veta, dhe që t'jemi korrekt, sporti në këtë kohë ka hecur. Këte moment që flasim, jemi bashkëpunus, edhe ai mundohet të bëj për futbolli shqiptar, se cili si mas dijeve të veta, ai kupto ka i eksperiencë më të madhe se u bo goxha vite. Bashkim Fino. Bashkim Fino është miku im, jemi një brez bashkë. Është vllai im i madh, i them, biles me Shagaj, i them që bashkim, që rallë mund të ketë politikanë në shumë burra shfisnik si që është Bashkim Fino, një burrë që do të ndihmoj njerëzit pa interesa, pa gjë. I fundit, Alban Hoxha. Alban Hoxha është prap pik dobet ime, sepse me Albanin e kam fillu dhe unë Partizanin. Presidentën të unë, as isha president, biles, më isha anonim në atë kohë, kur ishë ortaku im, edhe miku im, Lulë Salaku, u bë pjesë për të marrë Partizanin, kështu që jemi të dy në të njëjtën kohë Partizanin. Djalë shumë i mirë, djalë korrekt, e ka ndihmuar shumë Partizanin, edhe me sjelljen e tij edhe në port, siç e dinë gjithë. President, nëse unë do e filloja fjalin, dita më e bukur e jetës time është, si do ta vazhdonit? Dita më e bukur e jetës time është kur njofa gruan tim. Sa vite më parë ka ndodhur? Ka plus minus 20 vjet. Njeriu për të cilin kujdeseni më shumë? Tani që të jem të korrekt, unë mendoj që jam tip i familjes dhe kujdesem si për prindit që i kam ploshuar, për motrën time, se vetëm i motrë kam mbesëm, fëmijët e mi, por gjithmonë gruaja në shtëpi ka kujdes më të madh për pjesën e familjes. Mendoj që prindrit i kam pikë të dobët. Nga Partizani, heqdorë nëse? Heqdorë nëse do më bëj presion kruja shumë. Qofi që parat mungojnë. Pës do heqdorë asirë. Vendimi më i rëndësishëm që keni marrë në njerë? Vendimi më i rëndësishëm që ka marrë në njerë është koha kur bërë hotel Butrindin. Isha me dilemë se kohët ishin të vështira atërë. A shumë sa koga. E bëmi diçka të bukur për vëndin tonë. Që ndryshoj dhe jetën të uaj? E ndryshoj dhe jetën time, sepse atë e kohë lidhë dhe me gruan time. Aty e këni njërë? Aty e kam njërë sërën. Klubi që nuk do drejtoja kur është? Unë jam futë rastisht në futbol dhe me ndoj që po e kthej në biznes. Nuk do të ndroja Partizanin me asi klub tjetër. Jam penduar për? Diri sot nuk jam pëndu për asi gjërë njëtë, edhe kur kam lujtë bëgjosë. Mua nuk më pëlqejnë? Femrat. Keni tre vajza? Po. E i kam shumë të mira. Në Europë bëni tifo për? Në Europë bëni tifo për Liverpoolin.
Të pëlqen Liverpooli? Më pëlqen më shumë trajneri Liverpooli. Duket sikur njerëzit që keni ju pranë vetes, flas për zotin Erjon Braça apo dhe për Olsi Ramon, janë tifoz të Juventusit. Në Serina jeni dhe ju në atë kategori apo keni një skuadër? Ku jam pak kundër atyre se jam tifoz me ekipin e Bashkim Finus, me Interin. Jeni me Interin në këtë pjesë. Okej, nëse do t'ju vija të zgjidhnit midis pushimeve në mal dhe pushimeve në det, këtë do të zgjidhnit? Ka 15 vjet që dashuroj më shumë në mal, po edhe detin e kam qef, po atje kam ndjej satisfaksion shumë të madh edhe kënaqem shumë kur ikin mal. Ju jeni fans i vilave apo i apartamenteve? Unë jetoj në apartament, edhe s'kam mend ta ndroj ndonjëherë me vilë. Gruaja ka frikë nga tërmeti, se kemi dy katët e funit. Kështu që asaj mund t'i bëjnë shtëpinë vogël 50 metra katror, një katë. Që t'jetë sigurt atje. E mori vesh tani Marta nga kjo intervistë që paska një shtëpi. Aq ka kërkuar 50 metra katror. Po. Jeni fansi të ëmblave apo të kripurave më tepër? Normal, as shumë i të ëmbla, as shumë i të kripurave, normal. I verës apo i birrës? I verës. Ndeshje futbolli apo film? Çfarë keni dëshirë të shihni? Kur lu Partizani ndeshje futbolli, kur s'lu Partizani shoh film. E kuqe apo blu? E kuqe. Udhëtim me makinë apo avion? Me makinë. Tani keni mundësinë të zgjidhni. Ju thon, doni të fitoni derbin 5-0 apo të fitoni titullin në fund? Cili do zgjidhni? Më i rëndësishëm është titulli, kuptohet. Do zgjidhni titullin. Derbi, po. Derbi është ajo. E asaj ditë 24 orëshi, unë pastaj u ngopa me derbi 5 vjet siç e dini ju. Patëm i dështim në fund. Që do e rikuperojmë prapë, ose filloj rikuperimi. Nëse do zgjidhnit një ndeshje cilës do donit t'i ndryshonit rezultatin, të ktheshit pas në koha, do ishte ajo derbi? Ja, edhe ajo ishte një rastësi që ne, unë po me din të jetë me 10 lojtarë. Pa. Me dy, ne ishim në avantajsh, me 10 lojtarë, ani lujti i më mirë, në fund fare. Me i fjallës që parancishme jo, rezultati 5-1, asë e kom fare në mëndja. Ishte një umbje, si 1-0, si 5-0, kur unë betë umbja, është umbja. Dhe e fundit, president, për ta mbyllur, për para se t'ju falenderojmë që gjetët kohë dhe të flisnit për gjithë temat, jo vetëm për jetën tuaj, por dhe për Partizanin, kompleksin, mish tuaj të afërt dhe jetën. A kemi një mesazh të fundit për gjithë tifozët e Partizanit? Për gjithë tifozët e Partizanit, do i them, në shire fundit që e them të pun, kemi pasur një penges informale për, sepse ata vlerë atyra ajo është, stadiumi ka marru komplet, ju dhe shifni vetë, që i premtoj që të mbaroj kjoj problem që kemi, që së është në dorën tonë, është i problem ministria, ka dalë histori dhe shi dhe presidenta, si kur du t'ja pili. E shpesojmë që t'a zhjidhim, kjoj dhe jetë premtimi më i bukur për tifos të Partizanit që t'kenë shpinë e tyre, kompleksin e tyre, ku do jenë atje i gjithmonë, bashkë me ekipën e tyre të zemrës. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj si Dorela, edhe shumë respekt. Ndërsa ne së bashku do të shihemi në puntatën tjetër.